Drama mes Eglit dhe Gjestit ka arritur një tjetër pikë tensioni në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Pas rihyrjes së Eglit, marrëdhënia mes tyre ka kaluar mes afrimiteti dhe konflikteve, por së fundmi një debat i ashpër ka ndezur sërish situatën. Nelin, gjithçka nisi kur Egli ja akuzoi Gjestin se ka shmangur çdo përpjekje për një bisedë të sinqertë që nga rikthimi i saj. Nga ana tjetër, Gjesti refuzoi të hapte një dialog, duke thënë se ajo nuk e meriton. Nelin, pjesë nga debati i tyre që ka bërë xhiro në rrjeteve sociale. Nelin, Egli, ti nuk ke ardhur ende të bësh një bisedë me mua Gjesti. S'dua ta bëj, se meriton. Nelin, Egli, se kaq i papjekur je kalama. Bërtit në për shtëpi si budalla. Nuk e bëre kurrë një bisedë të qetë, se si e burr ta bësh. Përplasja e tyre ka shkaktuar një morje reagimesh në rrjet. Disa ndjekës mbështesin qëndrimin e Eglit duke e quajtur atë të drejtë për drejtë dhe pa filtra, ndërsa të tjerë e shohin Gjestin si të sulmuar padrejtësisht. Nelin, si do të vazhdojë marrëdhënia e tyre? A do të arrijnë ta sqarojnë situatën apo përplasjet do të thellohen më tej? Mbetet për